Gafi, pse e ki shit BMW-n, blej, mer, me, blej BMW, pse ki ble Mercedes, pse ki ble Mercedes, pse Mercedes, pse ki bo gabim. Edhe djem, jo veç BMW e thjesht, jo. Jo diesel mo, jo. Jo, jo. Ama, ama kjo sens është. Kjo sens është. Do me thonë, hala pa e ble kerrin, hala pa e ble kerrin, e kena ble senin e duhun për këtë kerr. Oh! Unë e veç deshta mi u tregu njerëz që veç sa e kom ble qëtë kerr, është BMW B58 540i X-Drive. Për ndryshe edhe në tabelat. Ka edhe tabelat kallzon që është 540, kështu që pritni se shumë video të forta kanë më ardhë. Në vazhdim, vazhdim ju tregoj në përgjithësi. Veç tash t'ju kallzoj shpejt e shpejt. Si shpejt e shpejt. Alo? Çka ke me thonë për BMW? Për herë për BMW. A, tash a të pëlqen ma shumë Mercedesi a BMW-a? Unë e ha pasul. Djem, si që dini edhe ju, unë si ta marrë do më thënë një kerr, sidomos benzin mu kone, e kum prit ditën me ardhë, unë do më thënë me ble një kerr benzin edhe direkt me ardhë te veni. Po, s'di qa u bo erdha këtu, pa vetdijen tem, pe shoh një kerr në lift. Pe shoh një kerr në lift, edhe qaj kerri mu dokin gjofshëm, ama ky kerr u kon i kompletum sa e di une. Kur, po, pja shoh shoferin, O, shoferi, apet ka ardhë m'ja këput auspuhin. Ku je shofer? Qysh je? E, mirë. Merhaba, merhaba. Mirë, faleminderit. Ti? Apo lodhesh? Çka e tu lyp këtu? Erdha morë të njeri, morë të jasi ka shena. Dhe atë më të kallë që po du me folë realitetin, se nuk i kom kallzu gafit ish. Fuqia shumë e madhe e kerrit mi ka shkjo spuat. Le thjetë të mlellë. Pip. Po, Ramazan me dardi pse po më thush si sa janë që s'janë të vërteta? Ku janë njerëz vetë? Apo, ka mundësi valla, ka mundësi ja ka shkruar. 405 ja kum bo se ja kum ndru krytë e motorit, po s'po guxoj me fol në për YouTube. 405, ti po ma kalojshe? S'du se të kom jarën. E, po valla, e di. A mo për një me... A po të pëlqen dardi? Elhamdulillah. I bukur apo? Mashallah. Faleminderit shumë. Faleminderit. Alo se kom prezantu kerrin, qysh do këtë sene, hiç. Largohen anë fill. As tu e më vëzit ana e sen, veç gazi kum dhon. S'ki nevojë veç emrin kallzoj jo mjafton. B 58. Ose që më veç veç edhe një herë se fort mu kam tek në tabela më ja kallzu. Ça? Po. 04 540. 540 tabela të reprezentoj. Jo, jo, 540 modeli kerrit. E më dard, e më dard. 2000 euro veç tabela. Pak, 523 i. 523 5, a? A u bën ja kena lënë çel veç me ftof kerrin, sa ma shpejt që m'ja qit downpipe-in, se është koha i ftohrit edhe pak inshallah po mundem me mri. Po shpresojmë. Katastrof kerr ka bleja. Po, për Vendimi shumë. më i keq që mund shumë që mund është me murë është me ble këtë kerr. Shumë i keq. Të konë me ble të njëjtin. Qete, interesant. Ja, mashallah, mashallah. Amo shumë shpejt ka me pas garë me këtë kerr. Veç se pas tej. Au, a mujna nesër? A mujna Sa nesër? pesi ka tash? A disa i A ka bëjmë një tash? garë? Sa sa? Që tash? Sa tash? Ma bërë me se Pa u nxjerrin. spua, Po. pa u spu. Çfarë ke? Pa seriozisht, që që ma mundon, hajde be bëjmë një shpejt. 3 sekonda fore i ki. Shkoj te golfi jam. E, të dua shumë e ki golfin e mirë, ha? Djem, po presim inshallah po mundem me montu downpipe-in, nëse ja atëherë duhet nesër me ardha pet. S'kem çfarë me po. Hajde ta shikojmë. Like, comment, share, subscribe, edhe një deti qona një ju lutem se kemi nevojë. B58 që është i parkuar me sukses në garazhdën e Kurtit. Pja bojna zhurman, që kur dhezët kerri me po bram, do e ndëgjoni. 4 hours later. Ky ishte Qa mi thonë këti katalizatori, që ku e ka të mshelne, do më thonë që kjo e nal 95% e zhurmës. Ju kom spjegu disa herë, po, që tash ju spjegu, ama kjo e benzinit to. Kjo benzin, do më thonë kjo s'bohet zi. Se nuk ko me naftë, kjo benzin. Tash është koha me dhez. Tash është koha me dhez bizhan. Për pak. Për pak. Amo veç kallzoj se kjo hapi por që shka muni, masi është edhe i dyti këtë shkon këtë cel. Kjo do të thonë kur ja hekim përmas tu pona se është momenti shikues të nderuar në të njëjtin vend sa kerret tu i tu i prit qysh mi dhez. është momenti tash do më thënë nuk ka me qit zonin final qysh njihet, po veç me downpipe. Pa ja prek përmas auspua tupanat cevat, hiq pa prek kurgjo, veç me downpipe. është puna që o vonë, kismet mas një 2-3 dite, vim edhe full cev, mja pre o spujnë. Prit, atë, po, pe dhezi une, prit. U qetësu. U qetësu, kjo ke cold start. Valla po njët. Tash tash veç. Po po ngjyrën shumë seksi. O, pa bosh, o, pa bosh. Kuku, kuku, kuku. GG's, u kry. U kry për gafin. Ja, ki parë gjatë të sinarë. Welcome, Gafi B58. Djem, ma thej pa sharop. Ëndra im është re realizuar për makina. Edhe një 6-7 muaj s'besoj që e ndroj menimin për me marrë një kerr të ri. Kështu që tash jena në rregull. Ambient lighting e ka komplet prej fillimit derës atje deri këtu, gjithashtu edhe ka kjo pjesa këne. Edhe Tani, përmas. e po edhe përmas, gjithashtu. Hajde Mark mrena veç pak. Po më duket që po duhet mu dhes për çdo sen. Okej, hajde pe dhezim. Qetësi, qetësi. Cold start. Gjithashtu e ka pamjen e M5-shit. Peshini që janë të modifiku në këto 330. Head-up display-in e ka. Këtu nalt. Full, full, full. është me do më thënë gjitha butonat i ka në volan. Nuk i mungon kurgjo, dritat nalt i ka. Edhe desha më tregu këtë zërimin që e ka. Zërimin e ka Bowers and Wilkins, që që ky zërim po kushtoj këtë diku 4800 euro original. Peshini që çdo sen e ka në dispozicion, as edhe një sen nuk i mungon kështu për qefin e gafit. Me bagjo lart, panoramën e ka, Markin e ka si pasagjer këtu. Gjithë pa Markin s'vlen. Qërë aty atë zëshnik, atë që i thuni ju zërimin e ka me LED, diçka interesante, edhe atje e ka me LED. Atëherë shkojmë me ngjyrën e lëkurës. Është ngjyrë sikur në BMW 7 që që e kom pas, edhe mos gabosha, sipas informacioneve që i kemi, kjo lëkura që është në këto karika, është ma e shtrajta e BMW-s që e ka çmimin më të shtrajt për me porosit në këtë ngjyrë. Gjithashtu edhe mbrapa i ka karikat me nxemje. Shiku së ndëruar. Është për 5 persona. Po po, është për 5 persona, nuk ka BMW M5 CS ky. Edhe diçka tjetër, a na ka met pa tregu më Hap zonin për jashtë, qysh është edhe qysh kam ju bë. A po tash ta pe din pak a shumë. Unë me popsat si kanë një, se keni një A, dalun. Tamam zërimin jashtë. Dalun. Prit penali edhe pe dhezi cold start, okej? Edhe tani pe puciti pa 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 pa, pa në Sport Plus. Çele pak derën. Po pak pe qel. Prit ta nalim. Hajt. Ose para derisa ftofët ky pak, na po shkojmë te makina tjetër, E cila është e cila është e shokut ton, është e njëjta, B58 benzin është edhe ai. Hajde dalim ani. Veç sa ja fillum na videos, veç t'ja nisi një farë shi interesant, ton ditën nuk kanë nxehtë, tash veç shi ja nisi, veç pse po bon gafi vlog për ju, a pe shihni, nuk ka diçka në rregull, s'o diçka në rregull. Op. Ma jep pak i qik kamerën, i ke çelsat? Po. I ke. kam. Vazhdojmë. I ke? Ky farë veture, që kjo 5-sha, e ka down pipe-in edhe straight pipe-in. Tash eh, opsionet e këtij s'pju tregoj, veç pju tregoj se qysh është të unik ky për momentin. Hajde Mark. Penezim. Po po penezëm. A je për bas? Oj! Ne. A e këti Sport Plus? Po. Hajde, futja. atë që ti vesh në tokë. A i shmo mo veshi pip. Po, sonte, kerri jem qështu s'ka muni. I ka këto farë të kërsit me pa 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 pam, po i ka të mshefta, se mropa uspujnë e ka fabrikisht krejt. S'është i prekom hiq. Hiq s'u kon i prekom, unë edhe kom bo stage një, edhe krejt i kom bo. Që pju tregoj në telefon se cili është aplikacioni, që ku e keni. MHD Flasher. Pap. Edhe këto, këtu flash a MHD map. Connecting. Po s'ma lidh këto se që për shembull Duhet me që qitë t'ju OBD-n. A, që marrë se e ka lidh, po që Stage 1, Stage 2, Stage 2, MHD Multimap, edhe map 3. Apo kuptoni, krejt konfigurimet këtu muj mi bo. Krejt muj mi bo këtu. Po tash njerëz s'pi prek, s'po preki kurgjo, se nesër mas t'ja bëj edhe auspujnë aty, hala ma shumë e preki. Do më thënë e bëjmë bërllok krejt. Tash ngon. U qëtësu. E lëmë një nalë cold start u krejt. Qa, u nalë. S'njihet. A jeni gati? Gati! Veshini, kjo mungesë e straight pipe Do më thënë duhet mu prek në dupana mrapa për mu nis si ky tjetri. Që kjo është veç diferenca. Tash djem, pju marr me veti, edhe po dalim për bëjmë një xhiro me BMW-cin tim. Tani dalim me BMW-cin e shokut tim. Okej? Hajde. I thash Markit mushe pak dhe që atje drejt. Po kris fort ah që ah bisha ime e bukur, bisha ime e bukur. Nesër do jetë më pesta me një zhurmë super të bukur. Shikues të nderuar, ripin e sigurisë për çdo sen. Pa rip të sigurisë nuk bën. Edhe vazhdojmë. Ja qelim bagjon lart që ti dëgjohet i qik zhurma. Po në Sport Plus e kena edhe e qesim manual. Ka autostrada s'po shkojmë. Ja, ja. Desh që kjo, Ane, ka, në ka kjo djathtë, po. rruga. A jeni gati? Nuk e di djem sa po nihet, po na ekstrem penim këtu, po momentin që bëhet edhe straight pipe ju tregova. Çdo sen ndryshon. Çdo sen. Shkojmë e qesim pak këtu Spotify-n për Zeshkane Blondina. Qyri, qyri, qyri vllezët. Qyri, qyri, qyri që lëshojmë zonin na keri, qyri. Don't be flossing round my team like my G's won't get you hit. Talk about my G's turn into a crime scene. Bullets hit your back, have you done? Vesh pak se, vesh pak se duna me Teknologji, jo. Teknologjia. Nëse ky sistem është pimoti, o, më kaloj një, më kaloj një. Hajde se pja fali, masi kem të bo vlog. Tash mos ka kërkon me lën. Kërkon s'ka me lën me më kalu. Ma jepi qik. Që e kena dhe head up display në aty s'di sa po mundeni me pa. Vesh në të na drejtohet pak rruga, ta qesim dytën, pa. 3, 2, 1. Mashallah, mashallah. Urt, bubi, urt. Urt e vlodi jam. Ufa, që shpi gjun popsat. Po shkoj kamera. S'po guxoj as në të katërt të shpejtësi me qitë se djem po fluturojmë. Edhe pak i dalin krahët e aeroplanit edhe fluturojmë. Për momentin është vetura në stage 1, ku këtu mundemi mi u tregu edhe fuqien. Veç sa po shkruan aty. Aty po ju tregojmë veç sa po shkruan. Nuk po ju tregojmë deri sa shkon ajo. Ndoshta shkon edhe deri në fund, ndoshta edhe e kalon atë far 410-ën, aty nuk mundemi me ditë. Tash unë po them stage 1, po Aty veç ai nalt edhe gafi e din. aty po shkruan e të vërtetë. Shuni? Oh, mashallah. Ama tash kur hypim te kerri shoku ton me straight pipe, që unë e nesër ku me bo, do më thonë qatë sistem veç ndryshe, keni me po dallimin sa i madh është. Oh my god. Chris, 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 mos e nal Kres bo ka 50 cent benzin. për benzin. Për pops. Veç kështu një djem çfarë krimi. Krim i rënd, do më thënë shikus të nderuar, për arsyen pse po them krim. Gjys rezervari benzin kam, gjys rezervari. Hajt mushët m'ja qëllu sa kilometra muj me gjys rezervari mi bo me këtë kerr. Se dini, pa, pa ju tregu ju s'mundeni me ditë. Boru një gati. Aty po shkruan shikus të nderuar. Moj vëlloni pak Mark? Hajt, faleminderit. Aty po shkruan 268 kilometra për gjys rezervari benzin. Kjo është krim. Ky është një krim i vërtet. Po s'kem qa me bo, qefi më i madh se Stambolli. Qefi paguhet. Oh, urt, urt. urt djalë jam, urt. Së të ujtë me mojt kamerën e daj. Oh, to zemër, bre, 705, coming soon, 705. U bo bërllok. Elhamdulillah, elhamdulillah. Shikues të nderuar, s'kom koment. Nuk kom koment, juve çka mundeni me bo, me ma bo për herë në komente, edhe me ma shkrujt, ka një koment shumë të bukur për herë edhe me ma bo like. Po gjithashtu mos mos harroni me ma bo subscribe channelin. Ta qesim Sport Plus shikues të nderuar edhe ta bëjmë një ndezje. Se ka startup roaring ky lëshut. Jo. Që ato ky s'po bën në kolcar bra. Okej. Alja e sot, ha? Hop. Kjo është tjetër muhabet ja. Po thëm veç pse e ka uspuin, do më thënë qelëm, ky njet brutal. nesër, nesër edhe jemi bo qështu. Brutal. Brutal, shikues të nderuar. Oj, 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 e tranova venin, e tranova. Ja me këto po duhet pak ma be careful më kanë se kjo është veç me të mromtat. Edhe bëtha pirshet ma shumë. Po qetësohemi qik. Një qik. Kup, kup, pa, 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 pa. E tash piretit e të nalt E pucitim edhe njerë mirë veç për juve djem se ju keni qef që si far Si far zhurma që si far senesh Veç për qefin e juj Oj, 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 oj. Ngoni, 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 ngoni. Ah. AK-47! Hajde. Ngo, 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 ngo! S'është normal. O Mark, a ka mu muni edhe jemi qështu? Po, kupti s'me. Ngoni, ngoni, ngoni! Aj, është ky auspuj! Mashallah i koftë edhe ky e, u sha koka e, bish. Mashallah. Ja shkyva auspujin. Ramqe, bona halal, se eci auspuji për lesh. Shumë mirë që shoferi s'është me neve. Shumë mirë. Se shoferi Sa ja e kish kish- bo musha alo. Jo, ai, le që ai ai kish vozit vet plus e kish nxjerr komplet motorin pi venit. e na qatë se s'pe preferojmë fort. Qërë qërë sa mirë. O, le, le se qitan plus, le se qitan plus. Po na merr far polic kerrin, a nejsen, po na konfiskojnë. Që veç ata polic janë. Po valla. Po më doke që ata me Po. polic janë. Po. Mas mirë ti shkojmë ta qesim në alo komfort. Faleminderit. Unë mshel flopa. Shkojmë ta qesim parking që aty. A i kena për masa? Ja, U shkun. sillën rreth më doket. Ja, po. shkun, shkun për autostradë hinën të. Mirë, o, faleminderit. Kaloni mirë. Look bisha. Bisha. Ej, qa bone? Pjeshka A je për një xhiro i pjeshk. A mos je për xhiro, shok? O more, qysh jo, qysh jo, po po, hajde verëm. hajde, hajde shkojmë. Hajde. Hajde Mark dil ne, unë e përshkoj të bisha. Mirë mëngjesi, tash është gati. Jemi në Gjakovë, Gjakovën e bukur, ku tani jemi duke e dërguar BMW-cin ton të dashur në vendin e duhur për mja bo kërsitmat brababababa, me të mëdha. Kështu që na pe përfundojmë vlogin këtu, vlogin e kum editu, ka dal super bukur, unë e vetë qatë vlog e kum këshyr një 10 herë të editu. Edhe ju keni me këshyr një 5 herë, 6, 7, 8, 9, 10, nuk e dim këtu. Bëni një like, mos harroni, bëni një subscribe edhe shihemi në videon e radhës ku videoja e radhës ka mu kon du i ndru do pjesë të kerit edhe keni me pa rezultatin e zonit të kerit. Tamam, kështu, full. Do e shihni, miq të dashur, kështu që kaloni mirë dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye. 10.000 like-a. 10000. 10.000.